Këtu në Komaran më quajnë edhe si baba, më njohin si baba i zinxhirëve. Për me mrejt zinxhirët, te jatë e kusë ku i kam atje, po tu më quajnë goxha që kemi këtu, që me dorë, kemi makinën, me dorë lirë kemi, po për zinxhirë më thuhet, baba i zinxhirëve më quajnë mu. Se këtu, shumë thjesht, çka ndodhë të është i. Ne jemi këtu në Komaran, të lojë Zakishve, jemi të servisi Qëndrimi, Qëndrim Nishuri, kjo djali jam, servisojmë të gjitha mjetet e punës, kemi makinat borit, hilta, kuesa, kemi motorshorra, kemi të gjitha këtu, i bojmë dhe i pregatisëm, kemi ham shitje, ham blerje, ham i nejqëm, i servisojmë gjitha, i bojmë këtu, i kemi kompletume. Mundi me gjetë na. Këtu në Komaran më quajnë edhe si baba, më njohin si baba i zinxhirëve. Për me mrejt zinxhirët, te jatë e kusë ku i kam atje, po tu më quajnë goxha që kemi këtu, që me dorë, kemi makinën, me dorë lirë kemi, po për zinxhirë më thuhet, baba i zinxhirëve më quajnë mu. Se këtu, shumë thjesht, çka ndodhë të është i tu, shumë vinë me zinxhirë, më vinë me mrej shumë, po këtu për 2-3 minuta ma shumë deri në 5 kryer zinxhirët edhe veç kem shumë, kërkesa kem shumë të moja.